Makinë tonë s'ja vlem, se ti do marrësh makinën që tu, mi ke Sagrada Familja, ke kisha më e madhe. Ajo kisha që vinë gjithë njerëz me bë foto, nuk ke ku më parku. Jo parkingu, jo senet, ti do 5 e 10 euro vetëm parking. Ma mirë merr taksi, i merr taksi, zbrit si pjellë nane, edhe nuk e lëviz as makinën. Apo jo, çuna, kush ka qenë në Barcelonë e din, ose pyesin e njëri. Nuk kemi punë makina këtu, vlla, nuk je në Shqipëri. A kupton, e parkon makinën si toje kari dy. Tu s'ke parking, vlla. Mëse ne kum hakari mu për makinë, o bisha. Unë ma kupton, unë s'jam se me lëviz makinë, se quj vetëm VIP. A kupton, ne famoz, ne gja, kush di se qa, unë jam njëri i thjesht, vlla. Unë jam e kam tokë, mu s'më hakari fare, a kupton? Pse jam i famshëm, e pse s'lëviz me makinë, e pse s'kam lek, e pse s'ndrej rroba, ashtu, unë s'më hakari fare. A kupton, kujt i dojnë në njoj që i remenja që unë gja lëvizi kështu, s'kam makinë, s'kam rroba, s'kam lek, që i dukem si varikajnë, të vije pak për ballë, t'ja qi pak motrën pjetë, ma thojnë arsyen e i gjo, po se ja kam qi familjen. A kupton? Qoftë si rrena njonit menja, që unë s'jam dikush që s'kam makinë, s'kam lek, e ku di që unë, edhe pse jam famoz, s'kam ekonomi të mirë, s'më hakari fare, as më rrot koka kari. A kupton? Unë jam me kam tokë, jam një i thjesht, s'më ka hyp vetja në qef se jam me famë, që si lëvizim, tek punë kam, as më rrot kari fare. Kush të dojë në njonit, vjetë më fole. A kupton? E kam qëte, u kam thonë unë. As kam nevoj për shok, as kam nevoj për lek, as kam nevoj për asnjë gjë. Sa të kem qëta unë, ja e përgjigjin gjithë dhe kush të doje. A kupton, vjetë ta përvoje. Po se ja kam qi motrën tjetër. Se s'më ha koka kare, të fëmijë s'kam shyqyr zotit, gru s'kam, dashnore s'kam, familja jam su, si me mu, si pa mu, si ku kanë shtëpi, si ku s'm kanë shtëpi, kaq. Are, mu s'kam gjë në hup, lek s'kam, në pasuri s'lemi i kra, hajt natën e mirë. Ti je komedian thot numër një famoz në Albani. Normal o vlla. Shko nesër, po ke gjykata. Hajde Danimarkë, të i shiu rëpë salak në qaj. Po të bosë të vidjem ti kështë është. Ke ma hangër një ditë, pa mirë më pa hangër, me hangër, këtë kanë hangër një ditë, edhe ato se kanë hangër, kanë ma hangër. Edhe ato që kanë hangër, prap kanë ma hangër. Gjithë do ta hajmë. A kupton, gjithë do ta hajmë një ditë. O ta ha me burg, o ta ha me dajak. O ku di gjon, do ha me aksident, do ku di unë karin pjell. Pak rëndësi ka. Do ta hajmë, na plasi kari, po që shkujt me hangër do hajmë. I kena hy kësaj rrugë bisha. A kupton? Do të mi dal për zot, dhe se kena hy do të mi dal për zot. E ka thonë mirë i ke, pas, fama ka pasoje, normal që ka pasoje. Po do të mi marrë, i me parasysh pasoje, të më plak. Unë i kam hy kësaj valle, kush doja, kupton, nënë e motër me rëp shpije një kurse esha qofsha ma bëllqimi, që të mundëm kam me bo, kam ja qi motër me rëp shpije. Po s'pata mundësi me lëviza, kupton, me dura me kam, me dhamë kam a hongër, kam ja qi rëp. S'ke internet plasi kari. Nuk vi ma në Bruxelles, e kam djeg Bruxellin unë. Ja qiva motër në Bruxellit. I go tasim se ta qiva se na ke qakar. Ma arë në njëni me Glock, thut, e me thënë, uli brek. Po më i thëmë, i uli brek, edhe ma merë më gojë, i thëmë. Shkare se po t'i qirë, më pjellë rrët kari, barikars. Balkari, ma mirë vdes aty i qi modë, ma futër e kar, më vrit. Ul brek, barikari, më qa, qa rritë po kot si kar, si pjellë në TikTok. Kur e ul brek, barikari se në zeri Glocku, një këse qiva rracën pjellë. Repqim. Qisha moda, mos e më më shumë qezë. Qifsha, pse ka shqiptare, kurva. Që shqiptare që në makinë rëpt. Që ftyrë kishte. Me rëp shqiptare franceze. Ka ardhë më hangër kaq mi nga Barcelona, sa është a Franca afër këtu, Marseja. Kush është ma, Marseja është ma afër me Barcelonën. Janë Marseille që ne shqiptarë vinë që to hajnë karë, bëjnë kod jas më varigajnë. Hajde në Itali, hajde në Berlin. Pse s'blen Glock, që du? Me deshë për shpis dy hekra i ka njoni, kur du shkoj marrë. As ma kari fare. S'hym punë bisha, nuk shkojmë punë aty. E po shkoj punë aty e plago, rëp të modë për bo puna varikaj, mrapa, ju bo me dalë kërkim komplet Europën. A kupton? Del Europol, mos thom Interpol. Po Europol i herë ke të sigurt, ku kapësh në Europë e ke hangër karin byth. Po shan, Biba o farë thot një djalë që jeton, po kush pja qi modrat mërë burë, qa shajnë mërë burë, o a e keni pas përzi mam asnjë o bisha, si mam një në lajfare, as ma koj për një gjo, as ma koka kaj të burë, shajnë mërë burë që qi modrat të burë, ku i dihet jetës? Nuk i dihet jetës, shalla i qasë zotë nga Barcelona, tak, hapin në live, kujtojnë se si dihet, a kupton thënë, hajtë më se si ka pa fare, e ka harru. Thënë e ka harru fare, a kupton këtë, këtë punë, edhe nuk i dihet, o që u bëjsh të në Barcelonë, vdek familja, u i qiva motrën pjetë rre, arab që të në sytë kamera, ose di në është për se të po më dunë, që u nxjerr thigën, a kupton, se është gjë e keqe kur nxjerr thigën, mes pjacës. Se terrorizon turistët, se kanë hallën e turistëve, po si i bjen turizmi, se në turizëm hajnë bukë të repshimat, spanjollët. Ha shpirta. A s'ke xhet me qatë gjupa? Rob. 500 euro fitojmë sot prej live-it. Jo, jo, sot kam fitu unë, sot kam fitu. Jo 500, ma shumë të kam fitu. Po ke fitu edhe 600. Sot pra, shia motrën, kush e di sa kohë ka, kur bona lojën atëherë me banditin kam fitu, 1000 euro më duket, edhe s'kam fitu mo. Kam fitu që shto 200, 100, nej 300, nashta. S'fitoj unë por, mos bëni si rëpqima tani, a kupton, mos e bëni pjedh ropsha. Si ju kam bezdi unë tash, si ju qiva motrat. E dini shumë mirë ju pidha motra se sa fitoj unë. E keni pa shumë mirë se unë rri live, s'bëj asnjë lojë. Qa më gjuj njerëzit të më pa në live. Tash mos e bëni rëpqima, a kupton, se jam i vetmi në TikTok, jam i vetmi në TikTok se s'bëj loja, arri vetëm të bëm muhabet me ju. Qa më gjuj, më gjuj që shtu të më pa në live. A su lodhë, thot një, po, na ka po zoti rreskëpt. Shiko fle botin çadër, shia motrën. Kap nej dorë të mirë fare, thot se ishte e shtune, kur. Kap e thot nej dorë të mirë, jo mos se s'merre me dorë, o bish. Inshallah s'ka njerëz e por fare karin. Polisa, ku je rëpshim Kosovë që hap adres femnash? Qa ke? Kur më ndalin e di që kjo thik në vrasë duhet na shije nonën.